Kthimi i Gjergj Kastriotit në Krujë. Qindra vjet më parë, kur Shqipëria nxirrte vetëm trima dhe luanë në qytetin e dëgjuar të Krujës, te kështjella e Kastriotëve, rrinte pranë zjarrit mbi një poltronë veneciane një zonjë bujare me flokë të bardhë e me rroba të zeza, me një fytyrë të hequr, të tharë, të vijosur prej hidhërimeve, si nonjë e shenjtë madhështore që vuan e mundohet, po s'e thotë. Qe princesha Vojisavë, e veja e Gjon Kastriotit, e ëma e Skënderbeut. Jashtë, veriu i egër i maleve të Shqipërisë po frynte si i tërbuar, vërshëllente si i marrë nëpër vrimat dhe mazgallat, përziente valët e Adriatikut të fryra, perqeshkumë, që përpiqeshin si kuçedra, fshikullonte si me kamzhik shkëmbinjtë e thatë që oshëtinin dhe gjëmonin. Qyteti i Krujës qe si i shkretuar. Në fortesën valonte flamuri i Turqisë. Brenda në kështjellë mbretëronte një qetësi, një heshtje prej varri. Asgjë s'pipëtin. Njerëzit atje s'flasin dhe baresin ngadalë në majë të gishtërinjve, sikur ka nonjë të vdekur në shtëpi. Zonja me flokë të bardhë e me rroba të zeza i afrohet më tepër zjarrit që të ngrohet, po më kot. Katër djemtë që kish, ia mori sulltani si peng 30 vjet më parë. Tre prej syresh vdiqën të helmuar. I katërti s'dihet a është i gjallë. Po dhe në Ronë, a do të kthehet vallë nonjë herë? Vallë a mban mend t'ëmën, tanë, Krujën, Shqipërinë s'e qe qilimi kur ia rrëmbyen nga krahët? Dhe princesha Vojsavë që i lutet Perëndisë duarlidhur, zemërthyer. Tremi more për mëkatet e mia, këtë të katërtin ma fal, mos ma merr, o Zot! Mos na e mbyll shtëpinë. Në mur, përsipër vatrës, varej një shpatë e kohërave të vjetra që s'e ngre dot njeri i sotëm as me dy duar. Qe shpata e Kastriotëve, e mbajtur brez pas brezi prej trimave që nxorri ajo derë e shkëlqyer. Turqit e shkelë dhe e plaçkitnë kështjellën, po pallën s'e nganë se asnjë s'qe i zoti ta përdorte. Vojsava e varfër ngre kryet shpesh e shikon atë shpatë dhe sytë i mbushen me lot. Qan nëna për një bir, qan dhe shpata për një burrë. Ç'u bë ai djalë, ku është ai trim? Gjer kur do valojë mbi fortesën e Krujës ai flamur i urryer i tiranit të huaj? Gjer kur do ta presë nëna të birin, Kruja të zotin, Shqipëria t'anë, bota trimin që s'ka shok? Po përnjëherësh hapet dera dhe hyn brenda një luftëtar i hijershëm, fisnik dhe madhështor, hundëshkabë, sypetrit, me mjekër të gjatë e të dredhur, i veshur me çelik, i armatosur gjer në dhëmbë, statuja e gjallë e Marsit. Vojsava kthehet, e shikon, përpiqet të ngrihet, po qëndron si e ngrirë nga kjo pamje e papritur. Fërkon sytë se mos sheh ëndërr. Luftëtari që hyri është gjallë si i shoqi Gjon Kastrioti, po më i ri, më i bukur, më i lartë. Në mos je hije a fantazmë që vjen të gënjesh një plakë të varfër, një qyshe të neveritur, ti je im bir, ti je Gjergji im. Fol! Fol! Mos më mundo! Po luftëtari nuk flet dot. Ai, që s'i ishin brejtur sytë kur i binin me shigjetat dhe gjylet si breshër mbi supe, që kishte me qindra të vrarë e të plagosur rrotull, qan si qilimi, bie më gjunjazi i puth dorën princeshës së nderuar, po lotët e mbytin dhe s'thotë dot unë jam. Por nëna e mori vesh. E njohu nga syri, e njohu nga fytyra, e njohu nga sjellja. Pastaj e njohu më mirë ajo dhe Shqipëria dhe bota nga ato që bëri. Ai qe i tërë dhe i gjallë, Gjergj Kastrioti, princi i Krujës, konti i Matit dhe zoti i Dibrës që u quajt Skënderbe prej sulltanit, mbret i Shqipërisë dhe i Maqedonisë prej papës. Si mori bekimin e nënës dhe u bë dy herë më i fortë se më parë. Rrëmbeu shpatën që varej në mur sikur të ishte e lehtë si pendë, e ngjeshi në brez dhe shkoi kaluar në fortesë. Kruja që dukej e shkretuar, lëviz dhe ngjallet. Burra, gra, fëmijë janë mbledhur në shesh të qytetit. Ca të gëzuar si në dasmë këndojnë, të tjerët qajnë, të gjithë shikojnë në majë të fortesës dhe bërtasin e brohoritin. Flamuri i huaj u hoq dhe tani valon në erë flamuri i Shqipërisë. Për atë gëzohet populli, për atë tingëllijnë kambanat, për atë gjëmojnë topat. Ato që ngjajtën nën atë flamur, nën atë kryeushtar i shkruan historia me shkronja të arta, i buçasin malet, brigjet dhe gurët e Shqipërisë, i tregojnë përrallat dhe legjendat e pleqve dimrit rreth vatrës. Kështu u ngrit më 1443, në vjeshtën e tretë, në kryeqytetin e vjetër të Shqipërisë, flamuri i kuq me shkabën e zezë me dy krerë.